Suria El Ahkaf Mekase Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Ha Mim Shpallja e librit është prej Allahut Nga dhjimtarit Të urtit Ne i kryuëm qijet e tokën Dhe gjithë shka që eksiston dërmjë tyre veçse me një qëllim të drejt dhe për një afat caktuar. Me gjithë atë, ata që nuk besojnë janë mos përfilës ndaj paralajmërime që u bahen. Thua ju atyre, a nuk i shihni ata që i lusni në vend Allahut? Më tregoni, qëfar kanë kryuar ata në tokë? Apo valë kanë marë pjesë në kryimin e qijeve? Më silni ndo një liber tjetër, para këti ose ndo një gjurëm diturie nga zoti, nëse flisni të vërtetën. Kush është më i humbur se ata të cilët në vend të Allahut u lutën atyre që nuk mund të përgjigjen edhe e si kur të lutën deri në kiamet? Ata janë të paditur, pa ditur e të pa fuqishëm të përgjigjen për lutjet e tyre. Dhe kur të mblidhen bashkë të gjithë njerëzit në ditën e logarisë. Ata, idhujt, do t'jen armiqët e tyre, dhe do t'u amohojnë adhurimin që u përkushtuon. Kër u ledzohen a jetët tona të qarta, mohuesit thonë për të vërtetën që u ka ardhur, kjo është magji e qartë, ose thonë, a i, Muhamedi, e ka trilluar vetatë, ti u thuajë, Nëse unë e kam triluar atë, ju nuk keni asë një mundësi që të më mbroni prej Allahut. A i është më i dituri për të gjitha shpifjet tua i ja arrefti, kuranit. Por mjafton që a i është dëshmitar në dërmjet meje dhe jush. A i është falsi e më shirë ploti. Thua ju, unë nuk jam i pari i dërguar, e nuk e di se qëfar dhë të ndodhë me mua e asë me ju. Unë zbatoj vetë të më të që më shpalët dhe unë jam veç se një dërguar që japë paralajmërimet qarta. Thua ju, më të regoni se qdo të bëhet me ju nëse a kurani, është prej Allahut, kurse ju e mohoni, ndërko që një dëshmitar nga bejt e Izraelit, dëshmoj për vërtetsin e ti dhe e besoj, kurse ju të regohe një kryen eq? Allahu nuk i udhëzon në rrug në shpëtimit njerëzit e pa drejt. Jo besimtarët, thonë për besimtarët. Si kur të ishte besimi në Muhamedin do një e mirë, ata besimtarët nuk do t'a besonin paranesh. Ata mos besimtarët nuk e pranuan udhëzimin e kuranit, parandaj thonë, a i nështë, Kurani është një mashtrim i vjetër. Para Kuranit është shpallur libri i Musait, si udhërfyes dhe mëshirë. Kurani është një libër që e vërteton atë Teuratin dhe është shpallur në gjuhën arabe për të tërhequr vërejtjen atyre që bëjnë gjunahe dhe si lajm i mirë për veprimirët. Ata që thonë Zoti ynë është Allahu, edhe pastaj që ndrojnë të palkundur nuk do të kenë frik dhe as do të brengosen. Ata do të jenë banor të gjenetit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë si shpërblim për atë që kanë punuar. Ne kemi urdhruar njeriun për bamirësi nda i prinderve të vetë. Nëna e ka mbartur me mundim dhe me vështirësi e ka lindu. Bara dhe ushqimi me gjizë gjasin 30 muaj. Kur arrin pjekurin e vet dhe mbush 40 vjeç, ai thot: Zoti im, më mundso që të të falenderoj ty për mirësitë që na ke falur mua dhe prindërve të mi. Më mundso që të bëj vepra të mira me të cilat ti të jesh i kënaqur. Më bëj të mirë pasardhësit e mi. Unë pëndohem të këti dhe të jam dorzuar. Këta janë njerëzit të cilve ne u apranojmë veprat në mënyrën më të mirë, u ambulojmë të këqijat dhe i bëjmë banor të gjenetit. Ky është paremtimi i vërtet që u ashtë thanë. Dikush u thotë prindrëve të vetë, uf, ju të dy, a më paremtoni se do të rinjallëm, kursa e sa breza kanë kaluar para meje? Ata të dy e lusin Allahun që ta u vëzoj, dhe porosisin. I mjeri ti, beso, se premtimi Allahut është i vërtet. Por a i thot, këto nuk janë gjë tjetër përveç se prallët të të hershëm. Këta janë ata njerës, kundër të cilve u përmbush, fjala e dënimit, si kurse u vepruam me popujt e gjindeve dhe të njerëzve që kaluan para tyre të gjitha ta ishin të humbur. Të gjitha ta do të kenë gradën e merituar si pas asaj që kanë punuar. Shpërblimi për veprat e tyre do të jepet i plot e nuk do të bëhet për drejtësi. Ditën, kur ata që nuk besua në Zotin do të silen para zjarit, do të thuet, ju i shfrydzuat gjitha të mirat një jetën tue të kësore dhe u knaqet me to. Por sot do të shpaguheni me një dënim poshtrues, për shkak se jeni treguar kryeneç në tokë pa kurfar të drejtë dhe për shkak se nuk keni respektuar urdhrat e Zotit. Kujto vllahën e fisit Ad, Hudin, kur e paralajmëroi popullin e vet në Ahkaf. Para dhe pas tij pati paralajmërues të shumtë. Ai u tha: "Të mos adhuroni as gjë tjetër veç Allahut." Un kam frikë se do t'ju godas dënimi i ditës së madhe. Ata i than: A mos ke ardhur që të na largosh prej zotave tan? Na e sill tani atë me të cilin na kërcënon, nëse thuat vërtetën. Ai i tha: djenin për të e ka vetëm Allahu. Un thjesht ju kumtoj atë për të cilën jam dërguar. Megjithatë, po sho se qenke një njerës krejt pa dhije. Kur ata pan një re, që u duk se vinte në dretim të luginave të tyre, than, kjo re po si lëshiju. Jo, por kjo është ajo që ju e kërkonit me ngut, ajo është një stuhi që mbart një dënim të dhemshëm. Me urdhrin e zotit saj, ajo është katërojt shdojgjë, kur agoj, nuk shije i gjithjetër përveç banesave të tyre. Kështu i ndëshkojmë ne popujt keqbarës. Ne u patë mundësuar atyre gjëra që nuk ju a mundësuam juvë. Ne u dhamë atyre dëgjim, shikim dhe zemër, por as dëgjimi, as shikimi, as zemërët e tyre nuk u bëndobi, sepse ata i refuzuan a jetet e shpaljeve të Allahut. Ata i përfshiu dënimi me të cilin talëshin. Edhe më parë ne kemi shkatruar vendbanimet për rëthjush dhe ua kemi shpjeguar shpalje tona që ata të mund të këtheshin në rrugën e drejt. Përse nuk u erdhë në ndihm idhujt të cilët i adhuronin veç Allahut dhe u përkushtonin flijime? Idhujt nuk kanë për t'ju përgjigjur kur atyre. Ata përgjigjur idhujt, janë vëtëse sa jesa dhe mashtrimet tyre. Kujto, kur dretuam disa gjindet të këti, që të dëgjonin kuranin, kur u afruan të dëgjojnë than, heshtni, në përfundim, ata u këthyën të populli vetë si këshilues, ata than, o populli ynë, Ne dhe një liber të shpalur pas musajt, që vërteton në shpaljet para ti, që u dhëzon të ke vërteta dhe të regon rrugën e drejt. O populli ynë, përgjigju një thirë ta Allahut dhe besoj një ati. Allahu ju falë gjunahet dhe ju shpëton për e ndëshkimit të dhemshëm. Ata që nuk i përgjigjen thirësit në rrugën e Allahut, nuk kanë për të shpëtuar dënimit në tokë, dhe askush nuk mund të mbroj nga ndëshkimi i ti. Këta janë në humbjet të sigurt. A nuk e din ata se Allahu, i cili kryoj qije dhe tokën dhe nuk u lovë me kryimin e tyre, është i plot fuqishëm që t'in gjallë të vdekurit? Po, a i është i plot fuqishëm për gjithë shka. Ditën kur jo besimtara të përbalen me zjarin, do të thuhet, A nuk është ky zjarr që po shihni i vërtet? Ata do të thonë: Po, për Zotin ton. Atëherë do të thuhet: Vuani dënimin që e merituat për shkak të mohimit tuaj. Prandaj ti bëhu i durueshëm. Ashtu si kur se duruan të dërguarit e vendosur dhe mos kërko shpejtimin e dënimit për ta. Ditën kur të shohin atë që u është premtuar, atyre do të duket si kur kanë jetuar në tokë vetëm një qastë të ditës. Ky kuran është kumëtimi qartë, e kush tjetër meriton të shkatërohet, përveç atyre që janë të pabindur,